me një prokurori që nuk do të ishte në urdhrat politik të Edi Ramës, sot Vangjush Dako do të ishte në burg. Kryetari i bashkisë Durrësit është pjesë e dosjes me numër 339, njësoj si miqët e tij, kriminal, trafikant droge apo si dy ish deputetët e Partisë Socialiste që sot janë prapa hekurave për të shpëtuar më të rëndësishmin e kësaj dosje, Vangjush Dakon. Ka të paktën 24 orë që fletaresti për Vangjush Dakon është shprehur, por ekzekutimi i tij është bllokuar. Prokuroria duhet të jap dy përgjigje të thjeshta. Pse është kthyer mbrapsht urdhri për arrestimin e Vangjush Dakos sot në mesditë? Kush po ndërhyn që Vangjush Dako ose i ashtu quajturi Xhuxhi, siç e quajnë kriminalët e tij, të mos arrestohet në bazë të përgjimeve që përmban dosja 339? Kryetari i bashkisë së Durrësit është peshku i madh i dosjes në numër 339 dhe përpjekjet për ta shpëtuar Vangjush Dakon janë të kota dhe të pashpresa. Askush nuk duhet të guxojë të prish provat e përgjimit të Vangjush Dakos me kriminalet më të rrezikshëm të Durrësit. Çdo përpjekje për prishjen e provave, zhdukjen e përgjimit apo përfshirjen e faqeve të transkriptuara të Vangjush Dakos me kriminalet është një krim i rënd që paguhet me burg të gjatë. Askush nuk mund ta zhbëjë të vërtetën se kriminalet e Durrësit dhe Çiakut kanë bler vota për pushtetin e Vangjush Dakos dhe të Edi Ramës dhe si shpërblim kanë marrë leje dhe tendera miliona eurosh. Këtë fakt e denoncoi një vit më parë Lulzim Basha. Për këtë fakt e panditi për shpifje Vangjush Dako. Me këtë fakt dhe me dosje numër 339 Lulzim Basha fitoi gjyqin. Pa ditë shterp kundër opozitës dhe propaganda e lodhur se gjoja po luftohet krimi, pa arrestuar asnjë bos të krimit, janë në funksion të mbulimit të së vërtetës, se Edi Rama është peng i krimit organizuar.